Gjuetia e paligjshme në ujrat e liçenit të Shkodrës dhe lumit Bunasi edhe mbrojtja e kufirit të gjelbërt për të frenuar kalimet ilegale do jenë fokusi kryesor i policisë së kufirit dhe migracionit në Shkodër. Gjuetia e paligjshme me mjetet në lume, me gjenator dhe me lanë plasë, si liçenit në Shkodrë dhe lumit Buna, është një problem shumë shqetësues, i cili nga ona jonë po shqipet me prioritet, është ba identifikimi i personave, cilën po krynë vëpëdarit kënë liçme, përshkim po liçme me lanë plasë në afërsitë e kërkëdhjetës lumit Buna. Referuar rasteve të fundit, ku kufiri i gjelbër po shihet si trampolin për kalimin ilegal të shtetasve të huaj, kryesisht atyre sirian, shefi stacionit policor Ilir Hasa garanton shtimasash. Shtetas vendeve treta po shfrytëzojnë territorin e Republikës së Shqipërisë për të kaluar ndërtim të vendeve të Bashkimit Evropian. Nga ana e drejtërisë rajonale të kufirit dhe migracionit të Shkodrës janë marrë gjitha masat për mbikëqyrjen dhe kontrollin e kufirit. Pak ditë më parë, një investigim i Balkan Insight tregon se sirojtarët e liçenit të Shkodrës pasurohen nga peshkimi i paligjshëm. Gjuetar me përvoj tregojnë se kushdo që përdor metoda të paligjshme peshkimi, si përdorimi generatorëve apo me mjetet të tjera, duhet i paguaj OMP-s një rryshfet, i cili prologaritet në bazë të sasisë peshku të kapur.